Mensagem e ditas. Ungili si pasio anit, capítulo 10, vargjet nënd deri në 16. Unë jam dera, në hyft në një me anën time, do të shpëtoj, dhe do të hyj dhe do të dal, dhe do të gjej kullot. Vjedhësi nuk vjen veç se për të vjedhur, e për të therur, e për të prishur. Unë erdha që të kenë jetë dhe ta kenë me të tepërt. Unë jam bariu i mirë. Bariu i mirë vë jetën e ti për dhendë. Por ai që është i pajtuar dhe që s'është bari, i cili nuk i ka dhendë të tijat, shej ujkun duke ardhur, dhe le dhend të ikën, dhe ujku i rrëmben ato dhe i shpërndan dhend. Edhe i pajtuar i ikën, sepse është i pajtuar, dhe s'do të di për dhend. Unë jam bariu i mirë, dhe njoh të mijat, dhe njihem prej të mijave. Siç me një ati, edhe unë e njoh atin, dhe vë jetën time për dhend. Kam edhe të tjera dhend, të cilat s'jan prej këtij oborri, duhet i mbledh edhe ato, dhe do të dëgjojnë zërin tim, dhe do të bëhen një tuf, një bari. I dashur dëgjues, ti ndoshta nuk e di, ndoshta nuk të është dhënë mundësia, ndoshta nuk e ke hapur zemrën tënde për fjalën e Zotit, por sot, le të mësojmë të gjithë, bariu i mirë, Zoti njëri dashës, po pret kthimin ton, a i do, që të na mbledh te kisha e tij e shenjtë, që të gjithë të jemi një tuf, një bari. Se cili prej nesh, le t'i thot vete sot, deri kur o shpirt që ndron në faje, deri kur e le pendimin, pastaj mendo gjyqin e ardhshëm, dhe thërit Krishtin Perëndi, zemër njohës më katova, oj pa më katshëm, më shirom. Le të afrohemi tek Zoti me pendim, le të pastrojmë zemrat tona nga veset e ndryshme, që edhe ne, duke gjetur gëzimin e shpëtimit dhe të jetës me tepri, të therrasim si Davidi. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj. Ai më çon në kullota me bartë të njom, më drejton pranë ujrave që të çlodhin. Ai më përtërit shpirtin, më çon në përshtije drejtësie për hir të emrit të tij. Edhe si kur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frik nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua. Shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Ti shtron para meje të rjez në prani të armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdhet. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetësime, dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Ndaj, të dashur le të shqyrtojmë rrugën tonë dhe të shikojmë ku po ecim. A jemi te kullota e vërtet, te zbatimi i fjalës së Zotit, apo po ham shpesh frytin e ndaluar dhe po e shojmë etjen te burimet e infektuara të kënaqësive mëkatare? A është Zoti i pari në jetën time, në zemrën time? A është ai qëllimi final i jetësime? Kujdes, larg Zotit nuk ka qetësi. As lumturi, të cilën shpirti ynë do aq shumë. Larg Zotit, do ta gjejmë veten në shkretëtira pa ujë, në boshllëk shpirti dhe në humnera pa kënaqësie. Prandaj, të shpejtojmë tek bariu i mirë, karraba e të cilit do të na udhëheq, sepse ai vë jetën e tij për ne, kështu që ta mbush jetën tonë me veten e tij, që është dashuria. Le t'i kërkojmë atij të na shtojë besimin. Të jemi të palëkundur në tundimet e botës, që kështu të ecim pas ti, që ai të na çojë në ujra të qeta, në kullota të begata, në prehje shpirtërore e nga zëllim të papërshkruar, sepse ai do të forcojë shpirtin ton, do të na drejtojë në rrugën e së vërtetës për hir të emrit të ti. Zoti bariu i mirë, do që ti mbledh edhe ata që nuk e njohin atë, që edhe ata të dëgjojnë zërin e ti, dhe të jemi një tuf, një bari,
të dëgjojmë zërin e së vërtetës, jo mashtrimet e kësaj bote. Zërin e fjalëve të jetës, jo fjalët që sjellin frikë, ankth dhe dëshpërim. Zërin e jetës me bollëk në praninë e Zotit, jo jetë pa kuptim, pa qëllim në praninë e të ligut. Zërin e atij që thret pendohuni se mbretëria e qiellit është afër, jo zërin që thret hapi e dëfre, se kjo është jeta. Zërin e atij që nafton ta shikojmë atë në fytyrat e të varfërve, jetimve, të pastrehve, jo zërin që thot pasuria dhe pushteti janë siguria jote. Ndaj, le të lutemi që gjithë bota ta njohin bariun e mirë që jep jetë. Zot, të lutem për botën tonë, të lutem për universin tonë. Perëndi, sot zemra jonë zmadhohet, kufiri saj zhvendoset, rrethi saj zgjerohet. Në përmjet imaginatës që ti na ke dhenë, shikoj një pafundësi njerëzish, njerëz të çdo vendi, të çdo shteti. Gjithkush dhe të gjithë janë bashkohësit e mi. Jetoj në të njëjtën kohë që jetoj edhe unë, të bardhë, të zinjë, të verë, të kuq, biliona shpirtra, ata janë vlezri dhe motrat e mi. Janë fëmijët e tu. Sa mirë Perëndia im kur mendoj që bota jonë është plot me njerëz, që unë nuk jam i vetmi banori tokës. Të lutem Isu për të gjithë vëllezrit dhe motrat e mia në të gjithë botën. Me ty në qendër, ndihemi bashkuar me ta. Ndjej dridhjet e gëzimit të familjes shpirtërore ndërkombëtare, e cila të ka ty në qendër. Le të vijë drita jote o Zot në të gjitha zemrat, që nga Akullnaja deri në Afrikën e Nxehtë edhe mbi lindjen e largët. Le të njohin ty të gjithë njerëzit që jetojnë sot mbi tokë. Të gjithë ata që banojnë në qytetet e mëdha, të gjithë ata të cilët jetojnë në fshatrat më të vogla, të fshehura me spyesh të dendra ose në ishujt e largët. Le të lind dielli yt edhe në ato vende ku nuk ekziston ligji, në vendet e mërgimit dhe në thellësitë e minierave. Ulu poshtë në tokën tonë, mos e hiq fytyrën tënde prej planetit tonë. Ai është yti, Zot. Mos lejo që britma e padrejtësisë dhe paosisë sonë të pengoj të dëgjosh nga shërimin për rënjen tonë. Ti e kupton dëshirën e zjartë për ndryshim të njerëzve, bijve të tu. Ardhë mbretëria jote në tokë, ti krijuesi pa fillim, që na dhe mundësinë të fluturojmë prej tokës tek yjet e largëta. Mos e harro banesën e parë të njerëzit. Zbukuroje jetën tonë në tokë, shenjtëro na Perëndi. Lutemi për gjithë botën tonë, për vëllezrit, motrat, që të gjithë të kthehen tek ty, që ne të jemi një tufë, një bari, së bashku në mbretërinë e qiellit. Amin.